pushuesit plan plazhit panikose, ngjallesa detare të rrezikshme, kërcënim për qytetarët në Darzez. Mjekët bëjnë thirrje urgjente, pickimi i tyre shkakton fatalitet. Pushuesit këtë ver po ndihen të kërcënuar pasi bëhet me dije edhe nga ekspertët se në Darzez të Fierit, peshku harabel dhe gaforret po i trembin pushuesit. Sipas mjekëve, këto gjallesa me anë të pickimit infektojnë njeriun dhe në mungesë të një ndihme të shpejtë mund të shkaktojnë fatalitete. Mjekja e Qendrës Shëndetësore Verore në Darzez, Inva Sulejmani, ka treguar se këtë vit sezoni ka patur një fluks të shtimit të rasteve të pickimeve nga peshku harabel, sidomos tek fëmijët. Problematikat më të mëdha që kemi pasur në këtë sezon veror janë rastet me fëmijë të vegjël, sidomos pickimi nga peshku që njihet në këtë zonë si peshku harabel, pickimet nga gaforret. Problem tjetër i madh mbetet goditja nga nxehtësia, sidomos për moshat e mëdha dhe për këtë rekomandojmë që të mos ekspozohen në diell nga ora 12 deri në orën 16, ka thënë ajo.